Jam i sigurt që ti je në gjendje të përballesh me një kundërshtar të tillë. Për mua është ndryshe. Ne të dy jemi si nata me ditën. Është e vërtetë. Ke të drejtë ti, Kisam. Naruto mund të jetë shumë i rrezikshëm. Por edhe sikur të përdorte gjithë forcën e tij, mendoj se mund ta mbaj nën kontroll. Problemi është se tani mjeshtri i tij është një ndër tre ninjat legjendar. Me një kundërshtar të atij kalibri nuk mjafton aleanca midis klanit Uchiha dhe shtatë shpatarëve të mjegullit. Më vjen me të vërtetë keq për ju, Itachi dhe Kisam, por fatkeqësisht tashmë ndodheni në brendësi të zorrëve. Dhe unë do t'u shndërroj në gjarpër zhabën Iniuagam. Me fjalë më të thjeshta, miqtë e mi të dashur, pas pak do të këlltiteni. Kudo që të shkoj nga veriu në jug dhe nga lindja në perëndim, nuk ka asnjë që mund të më mposht mua. Është e vërtetë, zhabat janë miqtë e mi më të mirë, po bëj pjesë të treshes legjendare. Jam i madhi dhe i plotfuqishmi Jiraiya. Jam një forcë e papërmbajtshme e natyrës. Yeah.